është shumë e rëndësishme për gratë shtatzana që të jenë në një formë të mirë fizike për para procesit të lindjes dhe të gjithë besoj ka nevoj për një para përgatitje, të njohin se çfarë i pret. Unë sot kam të ftuar në studio Entuela Skënderaj, ajo është fizioterapiste, Entuela mirëseerdhe, dhe Ledja Kola, në profesion ekonomiste, por është shtatzan, 7 muajshe apo jo, pa. Ledja. Ne jemi bashkë në studio për të folur për ato përmirëqenien fizike që duhet ketë gruaja përpara se sa të lindje, sepse shumë e rëndësishme që ajo të jetë në një formë të mirë fizike, të jetë e fortë, por edhe e përgatitur se çfarë do të ndodhë gjatë procesit të lindjes. Si duhet të kujdeset për gruaja gjatë gjithë muajve të shtatzanisë që finalja të jetë e suksesshme? Një nga gjërat e rëndësishme është që informimi. Mendoj që baza e fillimit është që gruaja të informohet për ndryshimet që ndodhin në trupin e saj gjatë procesit të shtatzanisë. Hormonet ndryshojnë në mënyrë që trupi i saj të bëhet gati për fëmijën dhe gjithashtu për procesin e lindjes që do të jetë mbas 9 muajsh. Kështu që hapi i parë që unë do të inkurajoja ato është që të informohen për këto ndryshime që ndodhin, sepse ka ndryshime në qarkullimin e gjakut, ka ndryshime në muskuj dhe në kockat e saja, ka shumë ndryshime të tjera të cilat ato ka nevojë që të marrin këtë informacion, qoftë nga mjeku i familjes, nga mjeku ginekolog apo nga fizioterapisti. E cilat janë problemet më të shpeshta fizike që ne hasim te gratë shtatzane? Problemet më të shpeshta, në qoftë se unë do flas për pjesën e muskujve dhe të kockave, po ta fillojmë që nga koka dhe deri te këmbët, fillojmë me pjesën e mandibulës ose me pjesën e gjatë për tyjes. Mm-hmm. E nofullave? Po, të nofullave, faleminderit. Mund të jetë dhimbjet e nofullave, mund të jetë dhimbja e qafës. Për ato gratë të cilat ju duhet të punojnë ulur për një kohë të gjatë, mund të kenë dhe dhimbje koke, mund të kenë dhe ndjesinë e rëndesës në qafë. Mm-hmm. Më pas, një nga problemet e shpeshta në shtatzani, ndodh është diastasis rectis, është problemi që ndodh është në muskulin e barkut, mm-hmm. që do të thotë për gratë të cilat mund të kenë binjak ose trinjak, mm-hmm. ose që janë bipesh, mm-hmm. ndodh këj problemi quajtur diastasis rectis dhe në muskulin e barkut ndodh një ndarje. Mm-hmm. Është problemi cili nuk rrezikon shtatzanin, por që në natë e vënëre, sepse vënëre një grop në pjesën e barkut dhe kjo ka nevojë për kujdesje mjekësore më mbrapa. Mm-hmm. Dhimbja e shpinës është një problem tjetër shumë i shpesh në shtatzani. Që besoj se kanë të gjitha. Mm-hmm. Po, por që nuk është normale. Nuk është normale. Nuk duhet ta kemi. Nuk duhet ta kenë dhimbjen e shpinës. Gratë shtatzana nuk duhet të kenë dhimbje shpine. Ndaj këtu futet roli i përgatitjes për atë që edhe do flasim më pas. Mm-hmm. Mund të jenë pasaj dhe entja e këmbëve. Në gjak ka element të cilët shtohen gjatë shtatzanisë dhe kjo bën që të qarkullojë më shumë element dhe këmbët mund të entën dhe mund të kenë dhimbje të këmbëve dhe lodhje të shpejtë. Ndoshta entja e këmbëve ka të bëjë me problemet në veshka që mund të ketë një grua shtatzan, besoj se ka disa faktorë. Ka faktorë të ndryshëm, siç e përmenda më sipër, hormonet luajnë një rol të rëndësishëm në këtë gjë, sepse ato rrisin elementet e gjakut dhe gjithashtu në këtë rast dhe veshkat për të qarkulluar dhe për të nxjerrë jashtë këto lënd, gjithashtu edhe ato duhet të sforcohen. Duhet të zmadhohen dhe hormonet sforcohen dhe zmadhohen në të njëjtën mënyrë, në mënyrë që të përballojnë të gjithë këtë proces. Le të pyesim Ledjen atëherë, si ka përjetuar shtatzanin që nga fillimi dhe ato ndryshimet që ti ke vënë re tek vetja? Fal zotit, unë kam pasur shtatzani të mbar, deri tani nuk është se kam pasur probleme me fjalë që mund të ndiqesha me doktor. Megjithatë te mjeku po normale, ke shkuar rregullisht normale. Pjesa që unë kam vërë për ndryshime gjatë periudhës shtatzanisë është pjesa me fjalë lodhjes, se qëndrimi për një me orar të gjatë ulur. Sepse ti punon si ekonomiste dhe punon me ke kryesisht para kompjuterit. Po, ajo më bën të lodhem pak me fjalë të ndjej pjesën e lodhjes, me fjalë kohët e fundit është edhe pjesa e rëndimit tek gjunjët e ndjej më shumë me fjalë që gjunjët sa vjen edhe të ndjen të lodhë, të rëndohen. Po, edhe pak ëntja e këmbëve ka filluar këto kohët e fundit. Sepse ti je në muajin, ke mbaruar muajin e 7. Kam tani hyrë në muajin, jam në javën e 27-28 të shtatzanisë. Ke shtuar shumë në peshë? Jo, me fjalë, deri në këtë periudhë maksimumi kam shtuar 10 kg. Që është pak apo jo? Mendoj që është shumë normale për gratë shtatzana. Dhe sa më shumë të shtosh në peshë, aq më keq bëhet dhimbja e shpinës, besoj, apo e qafës? Varet.
Varet sepse në qoftë se nëna kujdeset gjatë procesit të shtatzanis, ajo kujdeset me anë të ushtrimeve, kujdeset gjatë pozicionit që në qoftë se ajo punon, të ruaj posturën e duhur, ka disa element. Në qoftë se ajo është e kujdeshme në këto gjëra, nuk do të ketë dhimbje shpine. Çfarë nuk është e lejuar të bëhet fizikisht gjatë muajve të shtatzanis? Atëherë, duhet të kthehem sërish tek informacioni që dhash, një nga hormonet gjatë shtatzanis që çlirohet nga gjendrat e trupit është relaksina. Ajo bën që ligamentet, indet të cilat lidhin kockat me njëra tjetrën, janë shumë të lira. Kjo do të thotë, nënat të cilat nuk kanë pasur aktivitet shumë të rrept fizik, që do thosh nuk janë marrë me sporte, apo nuk kanë bërë aktivitete shumë të rënda sportive, kur ato fillojnë shtatzanin, le të evitojnë fillimin e aktiviteteve të tilla që janë pikërisht në atë kohë. Kështu që le të presin gjatë mbasi të mbarojnë shtatzanin që të fillojnë aktivitete të forta fizike. Gjithashtu nëse megjithatë mund të bëjnë ecje, mund të patjetër që ka aktivitete të tjera që janë shumë të rëndësishme gjatë shtatzanisë. Nëse kanë janë konsumuese të duhanit apo konsumuese të alkoolit, është e këshillueshme që të fillojnë ta reduktojnë gjatë shtatzanisë dhe pse jo të mos ta heqin fare në fakt. Po, ta eliminojnë ajo që është më e mira për shëndetin e saj dhe të fëmijës. Dhe me që ishim te posture, sepse Ledi Ari gjatë gjithkohës ulur përpara kompjuterit, ne kemi në studio një karige, kemi shtuar një karige në studio ku ti do të na demonstrosh se si duhet të rrim në karige kur jemi shtatzan që të jemi mirë fizikisht. Po. Mund ta bëjmë veprimin, ta shohim? Po, patjetër. Okay. Loku di kap. Të lutem. A mund të ulesh? Atëherë, gjëja e parë është që ne mund të marrim një peshqir, është shumë e thjeshtë, në ambientin e punës ku punojmë, meqense Ledi është ekonomiste. Një sekond. Ku do ta vendosim peshqirin? Peshqiri vendoset në pjesën e fund shpinës, në mënyrë që kur ajo mbështetet në karige të ketë një suport. Mund të vendoset vertikalisht ose horizontalisht, kjo varet se si e parapëlqen personi. Kështu që në këtë rast Ledi parapëlqen që ta mbaj vertikalisht, a është më mirë? Je më mirë kështu? Po, shumë rahat. Atëherë kjo është një zgjidhje shumë e kollaj. Kjo është një zgjidhje e Ledi, gjithashtu të evitohet vendosja e këmbë përmbi këmbë, siç është. Por në këtë rast edhe fëmia nuk e lejon, kështu që është Ledia është shumë mirë, ajo i ka këmbët të mbështetura dhe ka suport. Po ka raste për nënat të cilat nuk arrin dot të prekin dyshemen, ato mund vendosin një suport në pjesën e poshtëve të këmbët, një stol të vogël, e cila i bën që këmbët të kenë një suport dhe të jenë në pozicionin e duhur, në mënyrë që fund shpina të jetë e mbrojtur dhe nuk duhet të harkohet më shumë, sepse bebi është tashmë duke tërhequr përpara për shkak të peshës, dhe në këtë mënyrë ajo evitohet harkimi i tepërt i pjesës së fundit shpinës. Çfarë duhet bëjmë tjetër që të shmangim këtë dhimbjen e shpinës në shtatzeni, që është shumë e zakonshme? Mund të vazhdoni të uleni në koltuk pas demonstrimit. Për të evituar dhimbjet e fundit shpinës, një nga këshillat që do t'jepja është së pari, nëse një nën shtatzan ka dhimbje të fund shpinës, kjo nuk është normale dhe ka nevojë për ndihmën e një personeli mjekësor. Në këtë rast fizioterapisti është përgjegjësia ai që mund të japë ndihmën e duhur dhe më të mirë. Ushtrimet janë këshilla më e mirë që unë jua pacientëve të mi në klinik. Ushtrimet që janë zgjatje të muskujve. Do të shohim disa nga ushtrimet për shpinën edhe në ekran. Na ndihmon regjia me disa nga fotot edhe ndërkohë ne flasim për to. Atëherë janë zgjatje të muskujve ose forcimi i muskujve, janë disa ushtrime që quhen të relaksimit dhe të forcimit të muskujve, gjithashtu korrigjimi i posturës, siç edhe ne folëm pak më përpara, gjithashtu shumë e rëndësishme është që gratë shtatzëna, edhe pse janë shtatzën, atyre ju duhet që të merren me punët e përditshme, ju duhet që të lajnë enët, ju duhet që të kujdesen të pastrojnë shtëpinë ose të kujdesen nëse kanë fëmijë të tjerë. Pozicioni që ato mbajnë trupin gjatë jetës së përditshme është gjithashtu i rëndësishëm dhe ka nevojë që ta ndryshojnë. Nëse do ju duhet të ngren diçka, atëherë le të mos përkulen përpara për ta ngritur, por të përkulen gjunjët. Por të përthyen gjunjët. Kështu që janë këto ide të vogla, të cilat ka nevojë që një fizioterapist t'ia japi në mënyrë që të kujdesen sa më shumë për qendrimin. Nëse ne duam të mbërthejmë këpucët. Po, apo të lidhim lidhësat. Po, kjo është gjë. Në qoftë se ne duam që të lidhim këpucët, atëherë diçka e tillë që mund të bëhet së pari është të ulen diku dhe mund të përkulin këmbën në këtë mënyrë, të marrin këpucën, të përkulin këmbën dhe ta veshin
në këtë mënyrë. Do të thënë pa u përkulur para dhe pa u përkulur përpara dhe pa vendosur shumë stres në pjesën e fund shpinës dhe në këtë mënyrë ato e mbrojnë ato. Edhe mënyra se si gratë shtatzana flen gjumë besoj shumë e rëndësishme. Si fle Ledja? Mundohem të flenë në pozicione sa më të rehatshme ose përgjithsi brinjash, me fjalë në anë, jo me kurrizë. Ke gjetur një zgjidhje? Ose kam edhe un përdor edhe shumë stokun gjatë kur fle gjumë. Ku do të vendoset ke stoku kur fle gjumë? Përveç se në kokë, kam përshtypjen se duhet vendosur edhe në mes të këmbëve apo jo? Po, një nga këshillat që shpesh herë un jap gravesh ta zanash që të vendosin një astik në mes të këmbëve në mënyrë që të mos vendosin sërish shumë stres në pjesën e fund shpinës. Gjithashtu, kur ato janë në trimestrin e tretë, mund të vendosin ose një peshqir në pjesën e barkut, kur ato shtrihen anash, dhe gjithashtu në pjesën e qafës, tek jastiku mund të vendosin një suport për qafën. Janë disa ushtrime që gruan shtatzane përgatisin për procesin final, për lindjen, për t'ia bërë atë pak më të thjeshtë, ka disa sekrete që i dini ju fizioterapistë? mendoj... Nuk janë sekret, sepse gjithkush mund të, nëse drejtohet tek fizioterapisti mund të marrë këtë informacion. Masazhi është një nga gjërat që gratë shtatzana mund të bëjnë përpara se ato të bëhen gati për lindjen. Kështu që masazhi është një element i rëndësishëm sepse ndihmon muskujt që të relaksohen dhe gjithashtu që të zgjaten. Procesi lindjes kërkon që muskujt të zgjaten shumë, kështu që para përgatitja e muskujve përpara këtij procesi, pra zgjatja e muskujve është një nga gjërat që është e nevojshme që të bëhet për gratë. Ky masazh nuk mund të bëhet në kushtet e shtëpisë, domethënë nga vetë persona, duhet bërë tek profesionisti. Ky masazh mund të bëhet dhe në shtëpi. Vetë nga gruaja shtatzan është e vështirë, kështu që ka nevojë për një person tjetër, të jetë dikush tjetër. Ne kemi dy topa në mbi tavolinë, të cilat mund të na ndihmojnë për masazhin e një gruaje shtatzan. Më trego se si mund të realizohet një masazh i tillë. Atëherë, këto janë dy topa të lidhur, është diçka shumë e thjeshtë. Topa tenisi, të zakonshëm, të vendosur në një çorape të lidhur dhe në pjesën e fund shpinës, personi tjetër në këtë rast mund të jetë bashkëshorti, si dhe më e mirë, është në pjesën e fund shpinës ne mund ta vendosim dhe duke e rrotulluar është një ndjesi shumë e mirë për gruan shtatzan dhe ajo mund të marrë masazh dhe kjo është një nga mënyrat më të thjeshta që kjo është një nga mënyra. Domethënë masazhi është shumë i rëndësishëm për para përgatitjen. Po tjetër, zgjatja e muskujve gjithashtu është një nga gjërat që gruaja shtatzan mund të bëjë. Tek figurat që pam pak më përpara janë ato ushtrime të cilat tregojnë dhe pozicionet që ajo mund të vendoset në mënyrë që muskujt të zgjaten të përgatiten për lindjen. Por mendoj që ajo që është më rëndësishme është nuk është vetëm pjesa e fundit. Përpara se ajo, po them, përpara 2 javë, përpara se të lindi, le të fillojmë tani të bëjmë ushtrimet që unë të bëhem gati të lind. Është një proces i tërë që fillon që nga trimestri i parë, sepse ka nevojë që të filloj të bëj ushtrime që në fillim të shtazanis në mënyrë që i gjithë procesit të shkojë mirë. Por, me qënë se jemi duke folur për pjesën e lindjes, është shumë e rëndësishme që fëmija dhe nëna të jenë do të thënë procesi të shkojë shumë mirë, por mbas lindjes gjithashtu është shumë e rëndësishme që nëna sërish të rikthehet normalitetit dhe sërish të trupi i saj të rikthehet në formën e mëparshme si përpara shtatzanis. Ne kemi këtu një model të shtyllës kurrizore, nuk e di nëse mund të na demonstrosh diçka me të. Kjo është shtylla jon kurrizore. Dhe këtu është pjesa e legenit. Te gratë shtatzana, një nga ndryshimet që ndodh më të rëndësishme është pjesa e legenit. Siç e fola pak më përpara, hormonet bëjnë që këto struktura të zmadhohen. Domethënë, pjesa përpara e legenit zmadhohet dhe hapet. Gjithashtu, nëse shikon, këtu është janë dy artikulacione ose kyçe, lidhje të kockave me njëra tjetrën, gjithashtu dhe këto zmadhohen në mënyrë që të bëhet gati vendi për vendosjen e fëmijës. Shpesh herë gratë mund të kenë problematika të tilla në këto zona dhe siç e thashë edhe më parë. Si mund t'i shmangim këto? Këto problematika, së pari gjëja e parë është që në qoftë se kemi simptoma të tilla, të drejtohemi tek personeli mjekësor. Në këtë rast mund të drejtohen tek fizioterapisti dhe të marrin ndihmën e duhur në kohën e duhur. Një nga mundësitë është që kur un kam shumë dhimbje dhe nuk e përballoj dot, atëherë un drejtohem tek personeli mjekësor. Le të mos e lëm deri atje ku nuk mban mend. Pra shumë e rëndësishme të përgatitemi pra gjatë gjithë muajve të shtatzanis për procesin final që çdo gjë të shkojë ashtu siç duhet. Ledja, ndihesh e sigurt?
Po, nuk se kam marrë me frikë të proces, kështu që unë shpresoj që të shkoj çdo gjë mbar. Faleminderit të dyave që ishit në studion e pasdite në Top Channel. Në vazhdim do të ndiqni një tjetër histori suksesi të ofruar nga Këshilli i Evropës në kuadër të fushatës kundër diskriminimit. Shkojmë në publicitet, më pas dhe kthehemi me pjesën e fundit të emisionit.